Mbyllja e klinikave dentare për shkak të pandemisë së koronavirusit ka bërë që qytetarët të dyndej në të vetmen klinikë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Fluksi atyre që kërkojnë shërbim është i lartë. Qytetarët shprehen se mbajnë rrath për të bërë kontrollet, por edhe për ndërhyrjet kirurgjikale. Për të një dhëmb balla, sulca do të kem keq shumë dhëm. Sa ditë keni me këtë dhimbje? Ka një dy ditë. Keni qenë ditë tjetër? Mos më zgjidh jetë. 15 minuta, 20 minuta. Për çfarë probleme? Për të heqë edhe mballë. Po them që do e marrim shërbimin, se më që po presim. Unë gjatë javës që përdorim mjekim dhe gjenja ime, unë kam kaluar depresion. Po janë pozita shumë të vështira, ma kanë pa si rast, jam unë nuk më ma heq. Nuk ka pas çfarë më bën, dhe doktor Resha këtu. Unë kam një gjysore. E kemi mbajtë edhe radhën, edhe na kanë futur rënë. Për të përballuar fluksin gjithnjë në rritje, klinika stomatologjike në QSUT është detyruar që të shtojë kapacitetet. Drejtori Anis Theodoriani thotë se punohet me orar të zgjatur. Kemi një fluks të lartë, le të themi, të pacientëve, që flasim rreth diku te 50 pacientë në ditë. Nga dita në ditë, fluksi vjen duke u rritur. Faktorisht duke parë fluksin, oraret e klinikës stomatologjike universitare do jenë të zgjatura nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 23-24 të mbrëmjes. Që nga 12 marsi, ku nisi izolimi, shërbimi në të gjithë klinikat private stomatologjike u ndërpre.